Zotë Ministre, faleminderit që na pritët në zyrën tuaj. Kërësi që të mund, bisedojmë ju. Po, nisë me njerë, Zotë Ministre, pak ditë më parë, Shqipëri hapi zyrtarisht klasërin e parë të kapitujve për negociatat. Çfarë do të thotë kjo? Për Ministrin e Jashtme, për Shqipërinë, por mbi gjitha edhe për njerëzit e thjeshtë. Është momenti më i rëndësishëm i negociatës që ne kemi me Bashkimin Evropian. Është dita kur ne zyrtarisht duhet të fillojmë procesin e bërjes së anëtarit plot. Është dita kur e gjithë negociata politike tashmë përkthehet në kushte teknike, të cilat janë grup-kapitullit dhe grup-kapitulli i parë që u hap javën e kaluar. Është finalizimi i një përpjekje shumë vjeçare për të arritur që të kemi këtë negociat, e cila do të përcaktojë qartë detyrimet e vendit tonë në raport me atë klasë të cilës ne po angazhohemi maksimalisht të bëjmë pjesë, grupit vendeve të Bashkimit Evropian. Po është moment për të festuar apo jo? Janë gjithmonë momente për të festuar, po kam përshtypjen që festat nuk kanë të bëjnë me fishek zjarret edhe me lumturinë, por kanë të bëjnë me punën. Në Shqipërinë kemi hapur shampanjë, kemi bërë festa shumë herë për këtë gjëra. Është shumë e rëndësishme që të festohet puna e atë gjithë atyre njerëzve që kanë qenë të angazhuar për të plotësuar këtë detyrim të madh. Është shumë e rëndësishme që ne të festojmë një administratë publike të qartë dhe të mirë orientuar në një qeveri e cila ka qenë në gjendje që të përcaktoja qartë se kush do janë hapat e radhës. Çfarë ndodhi? Tani përvishën mëngët. Janë disa nota për të marrë dhe ne duhet të angazhohemi, ka ajo dëftesa e madhe që këto nota ti kemi kaluse. Zotë Ministre, cilat mendoni që është kapitulli që kërkon më shumë punë? Sepse pak të në të ditë që diskutuar edhe me eksponent të qeverisë edhe zyrtarë të lartë, kanë thënë, themi, është krijuar ideja sikur kapitulli i drejtësisë, për shkak se reforma e drejtësisë është bërë në përputhje dhe në bashkëpunim ndërkombëtare, duket sikur aty jemi pak më mirë, sepse e kemi të shkruar nga ata gjë. Por ka edhe kapitull të tjerë që ndoshta do duhet më shumë punë. Unë mendoj që të gjithë kapitujt kanë rëndësinë e tyre, pa dyshim që ne kemi bërë një punë shumë të mirë përsa i përket hapave të ndërmarra në reformën drejtësi, dhe sidomos paketa re e punës që kanë nisur me reformën në luftën kundër korrupsionit. Këto janë themele, një angazhimi që në gjykimin tim modest, shumë vende të Bashkimit Evropian nuk i kanë pasur dhe nuk i kanë. Apo shumë vende që kanë qenë në proceset ngjashme me tonat, proceset ndërsimi, nuk i kanë pasur në thellësinë dhe në rëndësin në cilat janë dizenjuar dhe po shtrihen në Shqipëri. Kroacia, pare se të bëj antare Bashkimit Evropian, pati disa shkëndijat në gjashme me reformën tonë drejtësi, Rumania po ashtu, për aqë esenciale, aqë thelësore, aqë të mirë dhe juar, aqë të qartë edhe në gjithë perspektivën e saj, sa reformën drejtësi, nuk mendoj se ka pasur njëri. Për këtë, është e vërtet që ne jemi hapa për para. Jemi vëndi që kryesojmë në gjithë angazhimin përsa i përket rajonit. Në gjashtë vëndet e Balkanit për endimor, ne jemi vetëmi vënd që kemi qarta zi një reform të tilë në drejtësi dhe shofë që edhe tjerët nuk po marrin hapa në gjashtë me këto. Por kjo nuk do me thënë që duke qënë diku më lartë të anashkalohen detyrimet e tjera, është një ekipi madhë, është një angazhim shumë i madhë njerëzit që po shojnë me detaje gjithë përpjekjen që ne na vjen nga kapitujt. Dhe kjo pastaj përkthehet në kalendar pune dhe grup kapitulli tjetër që ne po përgatitemi është grup kapitulli çështjeve të punëve të jashtme dhe sigurisë, që është një paketë e kryesuar, do thosha, nga Ministria e Jashtme dhe për këtë ne jemi gati edhe pretendojmë dhe shpresojmë që ta hapim brenda këtij viti. Brenda këtij viti? Kalendarik? Pra deri edhe 2 muaj. Shqipëria është gati. Shqipëria ka qenë gati. Në kush varet hapja e këtij grup kapitulli të dytë? Si në rastin e grup kapitullit të parë, përveç aspektit teknik që marrëdhënia e Shqipërisë me Komisionin Evropian ka arritur të qartësojë, kristalizojë gjithë punën, ka nevojë edhe për angazhimin politik të 27 vendeve anëtare, por ne e kemi shumë të qartë rrugën dhe ne do vazhdojmë hapur të progresojmë në ato detyrime që kemi dhe prandaj thajmë që grup kapitulli i dytë është jo vetëm gati nga ana jonë, por edhe i negociuar me 27 vendet anëtare. Pra kjo ka të bëjë edhe me presidencën hungareze, pra që të mbyllet ky proces brenda presidencës hungareze duke parë ka një moment, ka një moment shumë pozitiv me presidencën hungareze që ka qenë dhe me presidencën e parshme, ne kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë me të gjitha presidencat, edhe po ashtu po përgatitemi edhe për presidencën polake që nis në janar. Por kjo nuk ka të bëjë vetëm me konfigurimin e marrëdhënieve me një shtet caktuar, ka të bëjë me faktin që ne dëshirojmë të avancojmë
sa më parë, sa më shpejt, në mënyrë sa më të mirë. Mirë, edhe kur ke një shtet që ti ndihesh më komod, kur bisedon. Patjetër, patjetër. Ka të bëjë edhe me shtetin. Por nuk kemi asnjë precedens BE-s me të cilën ne nuk kemi këtë frym. Edhe është e rëndësishme që në gjithë përpjekjet që ne kemi jemi angazhuar dhe kemi ndërmarr, ne kemi pasur një bashkëpunim shkëlqyer me Komisionin Evropian. Një komision I cili ka ndryshuar katërcifrisht metodologjinë vet punës dhe është përkthyer kjo në përparimin e madh të paktën Shqipërisë, por edhe të vendeve të tjera të Ballkanit perëndimor në rrugën drejt të integrimit plot në Bashkimin Evropian. Dhe ministër, qytetarët çfarë përfitojnë në ky moment, nga le të themi nga kjo fazë ku jemi? Ka një përfitim të drejtpërdrejtë për qytetarët që mund ta ndjejnë në jetën e tyre përveç burokracive evropiane, burokracive shkresave, ligjeve, një gjë që mund ta ndjejnë drejtpërdrejtë qytetarët? Spari Shqipëria vazhdon dhe do të vazhdojë të bëhet një vend që I përket familjes demokracive, bazuar në sundimin e ligjit dhe ekonominë e lirë të tregut. Dhe I them këto dy detaje sepse këto janë shumë të rëndësishme në gjithë konfigurimin e konfigurimin politik të angazhimit qytetarëve tanë në raport me qeveritë. Dhe sa më shumë vendi ynë bëhet demokratik, sa më shumë respektohet ligjit dhe sa më shumë liritë e njeriut, bazuar sidomos në drejtat, kryesisht liritë dhe drejtat themelore, por edhe mundësitë e tregut lirë, këto e bëjnë qytetarin shqiptar gjithnjë më të integruar në familjen e madhe të bashkisë europiane. Nga ana tjetër ka edhe përfitime direkte. Plani I rritjes është një paketë e cila 900 diçka milion, 922 milion euro, të cilat do të jenë dedikuara për Shqipërinë. Këto janë para, të cilat do të injektohen në gjithë ekonominë dhe strukturat tona dhe do të bëjnë të mundur avancimin më të shpejtë të ritmit të reformave dhe të përqasjes së asaj që Shqipëria duhet bëjë në raport me faktin e të qenit shumë shpejt një vend ndërtar I Bashkimit Evropian. Por dua të ndalem thelbësisht që këtu nuk është vetëm një përfitim parash në xhepat e njerëzve, njerëzit po të shohim trendin e rritjes së rrogës pagës minimale të shtetasve të paktën Ballkanit Perëndimor. Shqipëria tashmë është në një nga vendet kryesore për sa I përket pagës minimale, ka pasur një kërcim të rëndësishëm në gjithë angazhimin që ka të bëjë me qytetarët. Dhe këto janë, siç është thënë shpesh, këto janë reforma dhe angazhime të cilat nuk bëhen thjesht për faktin për të bërë antar të Bashkimit Evropian, këto janë reforma dhe angazhime të cilat bëhen për qytetarët shqiptar, për përmirësimin e jetës qytetarëve shqiptar. Dhe këtu kemi të bëjmë me përputhjen e dy mundësive, rritjen e angazhimit të drejtave, lirive dhe mirëqenies së qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, me faktin që ne këto po I bëjmë edhe në raport me antarësimin sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Pra ne nuk kemi kushte nga BE-ja që të bëjmë të mira për qytetarët shqiptarë. Kam përshtypjen që janë dy gjëra të cilat komplementojnë njëra tjetrën. 2030 është një objektiv I arritshëm, zotë ministër, duke parë edhe situatën gjeopolitike, duke parë edhe situatën brenda Bashkimit Evropian, duke parë që deri në 2030 nuk e dim çfarë ndodh me vetë Bashkimin Evropian. Se kemi forcat. Përmenda disa herë në Francë që Le Pen me shumë gjasa mund të vijë se është pushtet, pastaj nuk e dim çfarë mund ndodhë. Përmenda disa herë Komisioni Evropian. Ne kemi pasur një komision evropian I cili vitin e parë nuk e kishte zgjerimin temën e vet kryesore. Madje për një moment u tha që ne do vazhdojmë në një mënyrë të caktuar dhe gjërat do vazhdonin për vendet kandidate në mënyrë të caktuar. Tani kemi një Komision Evropian I cili është thelbësisht I fokusuar ke zgjerimi. Kemi një Komision Evropian që e kupton që ajo që ndodhi në Ukrainë, agresioni rus ndaj Ukrainës ka ridimensionuar totalisht marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me vendet partnere dhe procesi më natyral I zgjerimit të Bashkimit Evropian është Ballkani Perëndimor. Një zonë edhe cila, pa merita për shkak të situatës gjeopolitike mund të ndodhë, si që ka që rasi NATO-s për shumë. Deri tani, nuk kemi qenë gati, por ne kemi qenë gjithmonë gati. Çdo vendëtar përsa I përket ndërsimit NATO ka pasur një rrugë të qartë të cilën e ka përmbushur. E njëjta histori ndodhë edhe me Bashkimin Evropian. Objektivat janë të qarta, rruga është e qartë, grup kapitujt,
gjithë negociata është thelësisht e qartë, ne kemi edhe një dakordsim në vija të përgjithshme me Komisionin Evropian për sa I përket afateve dhe procedurave për hapjen e grup-kapitullëve dhe kapitullëve të sektorit, por dhe mbylljes tyre. Kështu që mendoj që 2030 jo vetëm është një target I qartë, por detyrimet mund të përmbushen shumë kohë përpara, flas për detyrimet teknike, pastaj është pjesa patjetër e një negociate politike që të gjithë këto angazhime, si në rastin e çdo organizate ndërkombëtare, duhet të ratifikohen në çdo vend ndërkombëtar. Do të thënë se pas sa mbyllim të kapitull, edhe ne pak një kapitull të mbyllim. Një mesazh për gjithë qytetarët që janë të lodhur. Janë mërzitur me të burokracitë e Bashkimit Evropian, vara vingo, zvarritje, çfarë jetonin qytetarët e shqiptarë në këtë ditë? Dhe a është legjitime lodhja e tyre? Kam përshtypjen që këtu kemi opinionet ndryshme, okay. Për mendimin tim, qytetarët e Republikës Shqipërisë janë më optimistët, më eurooptimistët. Jo, po themi jemi lodhur, më eurooptimistët janë në përsa I përket vendeve kandidatë Ballkanit Perëndimor në Shqipëri, ka një komplet I frym tjetër që ndoshta në pesë vende të tjera të Ballkanit Perëndimor nuk është kaq avancuar sa këtu në Shqipëri. Ka një progres të mirë të shoqërisë shqiptare drejt të qenit naturalisht antar të Bashkimit Evropian. Ne jemi padyshim për arsye të gjata historike që nuk ka nevojë që ne ti diskutojmë këtu. Ne jemi një vend evropian, kulturë, shoqëri e me radhë, por nga ana tjetër ne po I afrohemi gjithnjë më shumë të qenit dhe në mënyrë të menduar evropian, kështu që nuk them dhe nuk mendoj që ka në një lodhje të madhe nga shqiptarët për burokracinë evropiane. Pa tjetër, regullat janë regula, mekanizmat janë mekanizma dhe ne ndoshta kemi vuajtur në gjithë këtë periudhë që nga pavarësia e shtetit shqiptar, për mekanizmat cilat ishin të mirë përcaktuara. Kemi pasur një shoqëri post-otomaniste në vitet 20, pastaj kemi kalu në përpushtime diktatura dhe vitet tranzicionit, cilat duhej që të konsolidonin mekanizma dhe për fat mirë ne këtë gjë po e bëjmë duke u bërë antar të logjikshëm, të natyrshëm në Bashkimin Evropian.